Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. 12.730 votues do t'i drejtojnë kutive të votimit në bashkinë e Tepelenës për të zgjedhur në 14 maj tre kandidatet që garojnë për këtë bashki. Sipas të dhënave të KZZ-s numër 79, këta votues do të votojnë në 23 qendra votimi. Në këtë KZZ janë regjistruar edhe 12 subjekte politike për këshillin bashkiak. Mungesa e dokumentacionit duket se ka sjellë skualifikimin e një prej kandidatëve të bashkisë së Dropullit. Përfaqësues të KZZ-s 82 thonë se bëhet fjalë për kandidatin Kosta Garo, i cili do të garonte në zgjedhjet e 14 majit në siglën e partisë Nisma Thurje. Pas kronikës transmetuar pak ditë më parë në RTS Gjirokastra për ndotjen e mjedisit në bajpasin e qytetit, i menjëhershëm ka qenë reagimi i Agjencisë së Shërbimeve Publike. Gjatë ditës së sot, me gjithë segmentin nga ura e Nanxës deri tek urat e mëdha të Dunavatit, i është nënshtruar pastrimit. Të gjithë personat që duan të ndjekin një kurs profesional këtë vit do të kenë mundësi të zgjedhin edhe degën e IT-s. Sipas përfaqësuesve të formimit profesional, prioritet do t'i kushtohet personave që rezultojnë punë kërkues në zyrat e punës. Ju njohim tani më gjerësisht. 12.730 votues do t'i drejtohen kutive të votimit në bashkinë e Tepelenës për të zgjedhur në 14 maj tre kandidatët që garojnë për këtë bashki. Sipas të dhënave të KZZ-s numër 79, këta votues do të votojnë në 23 qendra votimi. Në këtë KZZ janë regjistruar edhe 12 subjekte politike për këshillin bashkiak. KZZ numër 79 Bashkia Tepelen ka nisur punën përgatitore për zgjedhjet lokale të 14 majit, ku janë regjistruar 12 subjekte politike dhe 3 kandidat për kryetar bashkie, të cilët janë Tërmet Peçi nga Partia Socialiste, Baftjari Meri nga Koalicioni Bashk Fitojmë dhe Sokol Guga nga Partia Demokratike. Lidhur me këtë ecuri është prononcuar për mikrofonin e RTS Gjirokastra, kreu i kësaj KZZ je Xhafer Meçe. KZZ Tepelen ka filluar të funksionoj që në momentin që u miratuan antarët e komisionit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kemi zhvilluar trajnime, kemi zhvilluar disa mbledhje dhe kryesisht puna jon ka kulmuar në ditën e hënë, ku ishte afati i fundit për paraqitjen e dokumentave nga subjektet zgjedhore. Janë paraqitur gjithsej 12 subjekte, për me kandidatura për këshilltar, nga të cilat tre subjekte kanë paraqitur dhe kandidaturë për kryetar të bashkisë Tepelen. Ka pasur disa mangësi në momentin e paraqitjes së dokumentave, ne i kemi vëzhguar, u kemi sugjeruar subjekteve që i plotësojnë dhe i kanë plotësuar dhe i kanë paraqitur pastaj konform gjitha rregullave. KZZ-ja numër 79 në bashkinë Tepelen ka 23 qendra votimi dhe 12.730 votues. Mungesa e dokumentacionit duket se ka sjellë skualifikimin e një prej kandidatëve të bashkisë Dropullit. Përfaqësues të KZZ-s numër 82 thonë se bëhet fjalë për kandidatin Kosta Garo, i cili do të garonte në zgjedhjet e 14 majit në siglën e partisë Nisma Thurje. Në KZZ numër 82 ka përfunduar verifikimi i dokumentacionit për kandidatët që do të garojnë në datën 14 maj në bashkinë Dropull. Në këtë bashki do të drejtohen kutive të votimit rreth 20.000 votues për të zgjedhur sipas përfaqësuesit të kësaj KZZ-je dy kandidatët. Dimitraj Toli, i cili në këto zgjedhje do të kërkojë mandatin e dytë përballë Thanas Manekës të koalicionit Bashk Fitojmë, ndërsa për sa i përket kandidatit Kosta Garo, i cili përfaqëson Nisma Thurje, sipas kryetarit të kësaj KZZ-je, është skualifikuar për mungesë dokumentacioni. Janë miratuar dy kandidat, kandidatura e zotit Dimitraj Toli i Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe i Thanas Manekës i koalicionit Bashk Fitojmë, të cilët kanë patur dokumentacionit të rregullta, kanë qenë parti parlamentare dhe duke qenë parti parlamentare, nuk kanë patur procedurë për grumbullim firmash, siç ka patur partia e Nisma Thurje, e cila duke mos qenë parti parlamentare, kishte domosdoshme që krahas gjithë procedurës tjetër të kishte edhe një komision nismetar për grumbullimin e firmave në bazë të kodit zgjedhor. Është kontrolluar dhe monitoruar gjithë puna e bërë për tyre dhe gjithë dokumentacioni,
ishte lënë një afat 24 orë për të rregulluar listat e zgjedhësve dhe për të plotësuar gjithë dokumentacionin të cilën nuk e ka kryer dhe nuk është miratuar vendimi për kandidaturën e nismës turje. Bashkia e Dropullit ngelet një prej zonave ku emigracioni është në shifrat e larta, mbetet për të parë pjesëmarrja në zgjedhjet e 14 majit. Në zgjedhjet e 2021-shit në Bashkinë e Dropullit është votuar në 37 qendra votimi nga rreth 3000 persona. Pas kronikës transmetuar pak ditë më parë në RTS Gjirokastra për ndotjen e mjedisit në bypassin e qytetit, i menjëhershëm ka qenë reagimi Agjencisë së Shërbimeve Publike. Gjatë ditës së sotme, i gjithë segmenti nga ura e Nanxës deri tek 3 urat e mëdha të Dunavatit i është nënshtruar pastrimit. Bypassi i cili është në fazat përfundimtare dhe lidh urën e Nanxës me tre urat e mëdha të Dunavatit në qytetin e Gjirokastrës është mbushur me mbeturina nga pakujdesia e banorve, duke rezikuar funksionimin e saj. Diktuar nga kjo situatë, ditën e sotme punonjësit e Agjencisë së Shërbimeve Publike në bashki me mjete kanë nisur punën për pastrimin e dy krahëve të saj. Drejtuesi i kësaj ndërmarrje, nisur nga kjo gjendje as pak normale, apelon tek banorët që të mos hedhin beturinat, duke u kujtuar se ndaj atyre që nuk zbatojnë rregullat, do të ketë edhe masa ndëshkimore me gjoba. Jemi mbledhur sot për të kryer pastrimin në dy skarpatet e Ishprujit. Tani më i kthyer në rrugë bypassi i ri i Gjirokastrës, e cila lidh lagjet e poshtme me lagjet e sipërme të qytetit. Jemi mbledhur për të pastruar këto beturinat akumuluara ndër vite. Dhe të ju bëjmë dhe një thirrje qytetarëve që banojnë në dy anët e këtij Ishprui të mos hedhin më mbeturina. I përsëris apelin për disatën herë, ju lutem mos hidhni mbeturina, sepse ky është një realitet i ri, është diçka e bukur që i dhurohet qytetit tonë, pasi do ketë edhe aplikime me, do aplikojnë edhe gjoba për kundravajtësit. Investimi në fjalë është një vepër e rëndësishme infrastrukturore e bashkisë Gjirokastër me një fond prej 700 milion lekësh dhënë nga buxheti i shtetit. Përfundimi i saj lehtëson qarkullimin e automjeteve dhe njerëzve dhe njëkohësisht trafiku në rrugën e Kalas. Kjo periudhë që përkon me përfundimin e stinës së dimrit dhe ardhjen e pranverës ka shënuar raste kryesisht të të sëmurve me patologji të ndryshme që kanë kërkuar ndihmë pranë urgjencës spitalit të Gjirokastrës. Rekomandimet që vijnë nga bluzat e bardha për këtë kategori janë rikontrole tek mjeku dhe kujdes më i shtuar. Pasojat e dimrit ndihen në pranverë, bëhet fjalë për të sëmurët kronik me disa problematika shëndetësore, të cilët kanë kaluar momente të vështira gjatë stinës së ftohtë dhe që sipas shefit urgjencës së Spitalit Rajonal Omenishani, Bledar Çela, i reflektojnë pikërisht me ngrohjen e motit. Çela rekomandon kujdes më të shtuar dhe rikontrole për ta gjatë kësaj periudhe. Problem tjetër në këtë periudhë është sepse te një pjesë e sëmurëve kronik ato pasojat e dimrit fillon dhe ndihen. Bile kemë pasur e raste goxha të rënda, do më bëhet fjalë për sëmur kronik, që paka shumë ka një problem, dy problem, tre, edhe rëndimi si pasojat dimrit do më thënë i ka dhëmë pasojat tani në fund të sezonit. Ma dje ne kemi bërë të tërë trajnime dhe një pjesë kemi quar dhe për trajnim të mëteshëm në Qesutë, në Tiranti. Prandaj do më thënë është për të thënë që të sëmurët kronik dhe që kanë disa patologi, jo vetëm një, ka nevoj për një rikontrol në këtë periudhë ose të kenë kujdes qik më të shtuar se sa periudat e tjera të vitit. Bëhet fjalë më tepër për pacientët që kanë probleme kardiake, bëhet fjalë ata që për shumë ka dhe diabet, cili diabeti si dhe rëndimet e probleme kardiake, po dhe ata që kanë probleme pulmonare, do më thënë pasja probleme pulmonare, do më thënë ndikon rëndon edhe gjendjen e zemrës, të tjera do më thënë, në përgjithësi bëhet fjalë për pacientët do më që kanë disa patologi. Po kështu, do më thënë, dhe i pacientët që kanë një problem të vjetëm, për shumë ajo të tëra gjirat i ka mirë, po ka vetëm problem me zemrën. No? Ka marrë një mjekim, po mbase do më mjekim ka nevoj për të parë, ose mjekimi për shumë që ka marrë, nuk ka qenë mjaftushëm në dimërë, po dhe kjo ka ndikuar, për shumë në tregusit që janë përkeqësuar. Kështu që ka nevoj për një kontrol. Me ardhjen e pranverës, një kategori tjetër që është drejtuar urgjencës është edhe grup mosha 45-55 vjeç, kryesisht meshkujt të cilët paraqiten me probleme kardiake.
Të gjithë personat që duan të ndjekin një kurs profesional këtë vit do të kenë mundësi të zgjedhin edhe degën e IT-s. Sipas përfaqësuesve të formimit profesional, prioritet do të kushtohet personave që rezultojnë punëkërkues në zyrat e punës. Pran drejtorisë rajonale të ofrimit të formimit profesional publik Gjirokastër, janë miratuar 103 kurrikula për zhvillimin e kurseve të ndryshme profesionale. Nga janari deri tani janë 156 kurse, nga të cilat 136 janë të papunë na bëri të ditur përgjegjësia e njësisë së zhvillimit në drejtorinë e shërbimeve profesionale Rudina Hajredini. Në qendrën e formimit profesional zhvillohen disa kurse. Si kurrikula janë të miratuar 103 kurse, por jo se zhvillohen të gjitha. Ne i hapim kurset në bazë të kërkesave që kemi nga punëkërkuesit e papunë përgjithsisht, por edhe nga të punësuarit. Punëkërkuesit e papunë marrin një shënim tek zyra e punës dhe përfitojnë falas kursin, kurse pjesa tjetër që janë të punësuar ka një pagesë, do thosha minimale. Për periudhën nga janari deri tani, ne kemi të regjistruar 156 kursant, nga këta 136 janë të papun. Kurset që preferohen më shumë, ne kemi instaluar zëmirëmbajtës i rjetit elektrik, berber, guzhinier, pasticer, parukeri, robaqepsi për femrat e shumë kurset të tjera. Objektivi kryesor është punësimi të papunëve, në mënyrë që të gjejnë veten në tregun e punës, u shpreh Hajredinej, dhe se këto kurse zhvillohen edhe në bashkitë të tjera të qarkut të Gjirokastrës. Ne si objektiv këto kemi, si qëllim kryesor, pas marrimit të kurseve të punësohen. Ata marrin aty një bazë të profesionit, nuk them se dalin profesionist, por janë të aftë për të futur në një punë. Ne kemi bashkëpunim dhe me bizneset. Atje kursantët bëjnë pjesën praktike të kursit, që është 80% e kursit, dhe i shohin më nga afër ato proceset e punës që duhet të kryejnë. Kurset i zhvillojmë edhe në bashkitë e tjera. Për shembull, në Libohov kemi hapur një kurs për kuzhinë, në Përmet kemi një servis motori dhe parukeri, në Këlcyr kemi prodhim brumi, dhe në Tepelen kemi punime plakashtrimi dhe udhërofim turistik. Risi për këtë vit është zhvillimi i kurseve të IT-s. Policia kufitare në Kakavi në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër kanë vënë pranga një 64 vjeçar nga Fieri pasi tentoi të trafikonte drejt Greqisë një pako me kokainë. Ndërkohë që policia e Gjirokastrës ka finalizuar edhe operacionin policor ruajtja e rrugës 57 ku si rezultat i tij është vënë në pranga një shtetas nga Kosova. Shërbimet e policisë kufitare Kakavi në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër në vijim të punës për goditjen e krimeve ndër kufitare bazuar edhe në inteligjencën informative për një rast të tentativës për trafikim të lëndëve narkotike organizuan dhe finalizuan me sukses operacionin policor të koduar Trekëndëshi. Në kuadër të këtij operacioni u arrestua në flagrant shtetasi VS 64 vjeç banu në Fier. Në pikën e kalimit kufitar Kakavi, në dalje të Republikës së Shqipërisë, shërbimet e policisë kufitare në bazë të informacioneve të siguruara në rrugë policore kanë ushtruar kontroll në automjetin tip Benz që drejtohej nga shtetësi VS. Gjatë kontrollit, shërbimet e policisë kanë konstatuar një vend të përshtatur në të cilin ishte fshehur një pako me lëndë të dyshuar narkotike kokainë me peshë totale 346 gram. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua lënda e dyshuar narkotike, një shumë parash, dy aparate celular dhe automjeti. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprimet më teshme procedurale. Seksioni për hetimin e trafiqeve të paligjshme në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponja të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër në vijim të punës së pandërprerë në teren për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e aktivitetit kriminal të dhënjes së ndihmës shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit, mbështetur edhe në inteligjencën informative ka finalizuar operacionin
policor të koduar Road Guard 57, si rezultatit të cilit u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit DR 42 vjeç, banues në Kosovë. Ky shtetas është kapur në flagrancë në vendin e quajtur Ura i Leklit, duke transportuar me automjet në drejtim të Tiranës kundrejt fitimit 10 emigrantë paligjshëm nga vendet MENA, të cilët kishin si qëllim kalimin e kufirit në mënyrë të paligjshme. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan automjeti, një aparat celular dhe një shumë parash. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Tepelena ka përkujtuar sot një prej figurave më të mëdha të luftës antifashiste nacionale çlirimtare, atë të heroit të popullit Mustafa Matohiti. Ceremonia në përkujtim të 79 vjetorit të rënjes së tij nisi me homazhet në bustet e tre heronjve të qytetit. Përkujtohet 79 vjetori rënjes së heroit të popullit Mustafa Matohiti, një prej figurave më të rëndësishme të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Me këtë rast u zhvillua ceremonia e homazheve në bustet e tre heronjve në qytetin e Tepelenës, në praninë e autoriteteve lokale, qytetarëve dhe pjesëtarëve të organizatës së veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Gjatë eventit, kreu i bashkisë Tërmet Peçi i dha kartën e antarësisë organizatës së veteranëve, një të riu pasardhës heroi. Përfaqësuesi i kësaj organizate me Vlan Seriani është prehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra lidhur me aktivitetin luftarak dhe patriotik të heroit të popullit Mustafa Matohiti. Mustafa Matohiti, heroi popullit, që në vegjili e urrente administratën fashiste dhe Italinë. Dhe i ka kundërshtuar duke folur her pas here që në rini në moshën e tia. Më vonë, Mustafaj me pushtimin e Shqipëris e shtoj aktivitetin e tia, është takuar me Ali Kelmendin, me Vojo Kushin, në Tiran, edhe ka ardhur në vëllindjen e tia për të kontribuar dhe krijoj qetën në Kurvelesh, krijoj celulën e partisë në maj të 22-shit, krijoj qetën me 1 prill të 22-shit. Dhe këtë qetë, në 8 veta që e kishte në fillim, e bri 250 veta në datën 28 në ndorë të vitit 22 që qliroj krahinën pa gjak. Pa gjak, e rëthoshën, atje të gjitha. Fill pas kësaj a e zvënsoj pushtetin e asaj kohe me këshillat antifashiste nacional çlirimtare. Dhe me 23 janar të vitit 44 në Kuq, ai ka mbledhur nga gjitha fshatrat e Kurvileshit dhe ka krijuar këshillin antifashist të nën prefekturës. Dhe për çdo fshat kanë emëruar këshilltarët. Mësuesi historisë në shkollën e mesme Abas Sheu në Kim Liçaj bajti një kumtes duke shtuar ndërkaq se është obligim për të nderuar dhe respektuar dëshmorët e atdheut. Tepelena ka mbajtur një peshë të rëndësishme në historinë e Shqipërisë dhe sidomos në historinë e luftës nacional çlirimtare. Ne sot, si pasardhës të herojve të Tepelenës, përulemi para bustit të Mustafa Matohitit. Ne do të jemi krenar për luftën e të parëve tanë. Ne do të përulemi me respekt brez pas brezi për të gjithë ata që sakrifikuan jetën e tyre për lirinë e Shqipërisë. Populli i ka përjetuar në këngë, ai këndon. Sleka tund pashkelur, kasolle, shtëpi, Birbil Matohiti që së shom me sy. Edhe njerë, përsa të përkujtojmë të parët tanë për pjekjet për eksistencë, luftën e tyre, Shqipëria jonë do tjetoj në shekuj. Lavdi dëshmorve dhe herojve të Tepelenës dhe të gjithë Shqipërisë. Këtu kemë përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tanë për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë, miru takofshin.